Ma merr mendja se me qëtë video ko me marr shumë sevap. E për që ato bane një like. Kena me hi shumë sevap, edhe ju që jeni të e këshyrë qëtë video, edhe unë që jem të e bo qëtë video, jena të hi shumë sevap. Që shka do mi me bo, tash ja morëm një foto t'rinës, veç e qesëm kështu për mi, bojna masking si shpejt e shpejt, miq të dashur. Ndrojna pak ngjyrat edhe ja, miq të dashur, ja ku e kemi Rinën me shami. Okej, Rina është këngëtare e mirë, aden. Kur gjo s'kom kundër asaj, s'kom kur gjo kundër asnjonës që i kom që tu në video, po qa me bo, duhet pak clickbait me bo, pak Photoshop, ju lut na mos më qit në gjyq se unë jam një njeri shumë i vogël edhe s'kom as pare as kur gjë, ma shkatroni jetën. Money vllai ja, money, money, o ju lut na se na këtë notën nuk flejna, këtë notën ka vampira. Jam një budall i thjesht në internet, kështu që ju lut na mos më qit në gjyq, ju lut na. Okej, tash të shkojna me një reperk tjetër, shkojmë me konkurrencën e Rinës, shkojna me Tojnën, edhe për Tojnën tash është e thjesht, ja gjojna një foto Tojnës, edhe tash është foto e njëjtë me hijabi, e qesëm tash të Tojnën për mi qësaj fotës, ja fshim pakës flok, si shpejt e shpejt aty këtu. Edhe mane ja ndryshojna pak do ngjyra, ja qesëm një efekt, edhe hopa, ja ku e kemi edhe Tojnën me shami, miq të dashur, Tojna me shami. Tash kom hi dy sevape për sot. Po ashtu edhe për Dafinën, ja gjojna një foto në Google, edhe pse për Dafinën kom menu që kom me pas shumë problem për mja gjithë naj foto, adin që është më pëlqy për me mujt malet mja vnu shamijën. Janë gjesëm do ngjyra, edhe easy peasy lemon squeezy, u kry edhe fotoja e Dafina Zeqirit, edhe Dafina është në vole për momente nëse në shami, mashallah. Edhe sister Dafinës është ju nejtë shamia shumë bukur, po ashtu si Rinës edhe si Tojnës.